skajin juglindor të Mallakastrës, fshati Kut njihet për traditat e ruajtura me fanatizëm nga banorët e tij, por prej disa muajsh banorët këtu janë bërë pjesë e një projekti inovator që lidhet me energjinë diellore. Këtu në fshatin Kut, rrugët janë të gjitha të ndriçuara fal paneleve diellore si këto që janë instaluar në çatit të ndërtesave. Projekti mund të quhet modest, por premtues, sepse parashikon që edhe banesat të furnizohen me energji me të njëjtën mënyrë. Qeverit mund ta kenë harruar për dekada, por organizatat ndërkombëtare që promovuan vjosën në Europë, jo. Pshati me më pak se 1000 banor u bë një ndër piktakimet e rëndësishme ku lobohej për vjosën par kombëtar, një shpërblim për mbështetjen e kauzës së vjosës dhe një problem më pak në infrastrukturën e fshatit. Dhe ne kontribuam shumë si fshat, jo vetëm ne, se të gjitha ta lumi nuk i bën dëm vetëm neve, po ne protestuam fuqishëm kur i tha. Dhe këta si mendoj unë, si shpërblim që menduan ata, ti bëjmë ndër fshatit me këtë lloj. U fol edhe një projekt tjetër, por nuk u zbatua, se u parashikua për të bërë edhe rruga, do bënden një fondacion zviceran. Po siç janë këto burokracitë këtu në Shqipëri që duan të marrin pjesë të tërë, u anullua, po se ku vajti të themi kompetent të themi. Ndriçimi duhet se janë sytë e ballit, çikoç rrugën. Shumë e mirë zgjidhja. Bloqe të mëdha me panele diellore bëjnë të mundur furnizimin me energji të shtyllave ndriçuese të rrugëve të fshatit, shkollës, qendrës shëndetësore dhe zyrave të njësisë administrative Kut. Sigurisht që kjo do ishte shumë gjë madhore për neve. Dhe tash nuk diskutohet, po megjithëse mos të jemi pesimist, fshati po thahet. Si kudo në gjithë Shqipërinë po thahet. Tash në momentin që bën gjitha këto të mira kështu nuk ka ashtu ka kush i gëzoj. Sepse po ngelen po thuaj se familje shumë të pakta. E kuptoj. Edhe megjithatë, e mira është e mirë, perspektiva është perspektivë, do ta gëzojnë pasardhësit. Mos po mohojmë të të mirë atyre. Me një lumë si vjosa që u kalon në Prag dhe me mikpritjen si avantaj, banorët shpresojnë të përfitojnë investimet orientuara në agroturizëm. Si janë dy lloj parkje, ka park kombëtar, ka dhe park natural. Naturali është pylli për shembull, që ruhet në shteti ose në një kolektiv. Kurse ky është park kombëtar, do të ndryrë se s'bën ndash për gjenimin e domethënë urat e zeza, ndash ça mund të bën në një ndriçim, në një rrugë, në një detyrimisht. Duhet njohë, derisa njihet në Evropë si lumë, një interes do jetë dhe të fshatit. Për shkuan kjo, do më thënë kjo, gruke vjosës, do jetë një interes. Në varët pasaj se sa do investohet dhe se sa do. Lasëm edhe për kone shkuar, që dikur këtu s'kishe, as hotel, as gjë dhe vinë, i binë dhe puna, do më thënë, në atë sistem, edhe mbaron dhe mbledhe nge lëshktu a i deleguar i arsimit ose i bujësis, dikur që i thosh urdo, për darkë, me qarë kishte, po zakonie që i themi ne, shqiptarje të djekë organi, atë e organi për i pleshtë. Dhe më thënë, mire është ti thua shtjetit bujrë, miserdhe, e busjesht dhe sa pasaj, po me gjitha të ne mundojmë që të apërcilëm sa më mirë mikun, edhe ruajmë mikun do në kërgjë. Qëpar gatuari? Oh, shiko, gatimi parë ka qenë manestra. Që është manestra? Manestra dhe të shumë i lengë me veze, me këshu dhe me lengën e mishit, që qëhet si supa jo. Para e dyta byreku ka qenë tradicional, një byreku vjen miku, një byreku. Po festat pasaj isha i ka poshitet me atë pësheshin që bëhet shumë. Traditat në kulinari dhe bujqësi i shtohen avantajit natyror të Kutës që mund të shëndëroj në një atraksion turistik. Dhe shti, neve si zonë jemi zonë kodrinore fushore, Kuta. Ka qenë një ekonomik prej 4 fshatrash. Kuta, Qorushi, Drizari, Lartë dhe Anbregu. Dhe është një populat, për më thënë dhe 4.700 frynë. Kishte një si përfaqe toge, këtu Kuta 620 hektar toge. Nga këto janë ndarë 508 hektar, janë ndarë si mbas ligjit 7501. 420 hektar janë në ujë, ishi në ujë. Tani, 420 hektar ishi vetë në Kutë në ujë. Tani nuk, asë 10% e kësaj si përfaqe nuk njome të ujitë. Në ujë në të shkuptim? Në ujitë je fusha. Në që ujitësh. Është bërë një investim, më thënë krau maqi, që ajo është
17 km që shtrihet nga këtu diga e rezervuarit dhe deri në Qorrush kufimi kalivashnit e Pelenës, siç kufirin ka qenë ekzistues ky kanal. Ruiti, krau majt. I djati është prap këtu kalon për fund fshatit te Varreza del në buz vjosës këtë kanal Uits. Por nuk funksionon i gjithë, shumë pak këtë në krau djat. Dhe presim që në perspektivë të vire në mujë, se fshati ekziston. Do së do që ja ju shikoni vetë në gjelë brim, ka, pra, ka niku njërës, kam berë, po ka... Ja, të tokat janë të... Po të punushme, të temi. Da shi një si përfaqe për 10, do më thë 10% që themi drejtën, po mbetën. Projekti i përfitimit të energjisë me panele diellore u mundësua nga Eco Albania dhe u financua nga një shoqat zvicerane pjesë e grupit të shoqatave europiane që kundërshtuan ndërtimin e hidrocentraleve në Lumin Vjos me mbështetjen e bashkisë Mallakastër.